Lul Bajraktari, vllai i ri dhe Rustem Gecaj, miku i tij nga Lluka e Ulët, me shpjegimin që kishin marrë nga Meta, kishin vendosur t'ia mësynin Amerikës në të njëjtën mënyrë, ashtu si kishin vepruar dhe vepronin shqiptarët e tjerë, duke shfrytëzuar kryesisht lidhjet me Italinë. Në 1974, këta të dy dalin në Austri dhe më pas në Itali. Luli arrin të rregulloj dokumentacionin për Amerikë, ndërsa Rustemi refuzohet. Meqense ky i fundit kishte mbetur në Itali, Met Bajraktari me disa miq, Muslimul Osmani dhe shok, vendos lidhjet me vëllezrit Kulla, Mustafën, Brahimin dhe Avniun, të cilët kishin një biznes në Kanada. I lut ata që t'i bënin një garancion, ndërsa pas 16 muajve të qëndrimit në Itali, Rustim Gecaj vërri në Kanada. Gecaj 3 muaj rrite vëllezrit Kulla dhe në vitin 1975 hy në Amerikë. Ky kishte qenë për vizitë dhe më parë në këtë vend si mysafir i familjes Bajraktari. Nuk i pëlqeu dhe u kthye në Kosovë. I dham këto pak shënime sepse heri me të filloi biznesin ku dhe sot janë partnerë të përbashkët. Ndihmën që ka dhënë familja Bajraktari për kushërinj, miq dhe shok për t'i sjellë në Amerikë dhe ndihma për të tjerët në Kosovë ka qenë shumë e madhe dhe e përhershme. Kësaj teme do t'i rikthehemi më vonë. Fillet e biznesit. Në kërkim të kushteve më të mira dhe të zënjes së ndonjë pune më produktive, Met Bajraktari ndron vend banimin nga Queens dhe kthehet përsëri në Manhattan, por në një vend tjetër, gjithashtu si kujdestar ndërtese. Ai vendoset në një godinë e cila kishte 70 banesa në 415 East Street 80. Ktu paga ishte më e madhe, por banesa më e keqe. Puna si kujdestar ndërtesash ka qenë punë shumë e preferuar nga që nuk paguhej qira për banesë, gaz dhe elektrik. Kurse në anën tjetër, të hollat që merreshin mund të ruheshin apo të përdoreshin për çështje të tjera. Kjo formë punës për vite me radhë ndihmoi familjen Bajraktari që të përparonte prej ditës në ditë ekonomikisht. Këtë punë adhuronte shumë Meta. Krahas kësaj ka marrë dhe punë të tjera. Unë me motrat e mia i kemi ndihmuar babait në secilin vend ku ai punonte, në pastrimin e shkallëve, korridorit, në heqjen e mbeturinave dhe në heqjen e borës para ndërtesës gjatë dimrit. Me fjalë të tjera, ne kemi qenë hija e tij. Në këtë mënyrë krijuam një vetdije ndaj punës. Kështu, herë në shkollë dhe herë në punë, u rritëm dhe u formuam, thot Harry. Një edukim i fëmijëve në këtë formë, kësaj familje do t'i shpërblehet. Sot Harry Bajraktari është i njohur në të gjitha viset shqiptare si biznesmen shumë i suksesshëm në Amerikë dhe në Kosovë, dhe si shqiptar që ka ndihmuar dhe po ndihmon çështjen e Kosovës. Nuk është as e re dhe as e vjetër të thuar se jeta ndërtohet me punë. Këtë koncept filozofik dhe praktik ndoqi familja Bajraktari e ardhur nga Vranoci Lugu të Baranit. Ka pasur përplasje, vështirësi dhe probleme të ndryshme. Të gjitha këto janë të i kaluar me vullnet dhe përkushtim për të ardhmen. Kjo familje ka ndjekur udhën e shumë familjeve të tjera shqiptare, qëndresën. Edhe hyrje në biznese bën me guxim. Çdo përparim i saj nuk ka qenë i rastit, por i mbështetur në punë dhe planifikim, në organizim, invencion dhe sistemim. Në vitin 1976, Osman Osmani, të cilin Meta e njihte edhe më parë, i propozon një vend pune në White Plains. Ai mendonte se aty do të realizonte të ardhura më të mira. Pasi Meta kishte biseduar me të shoqen Zizen dhe djalin Herin, shprehën pajtueshmëri që të merrnin atë vend pune, ndonse për Zizen ishte shumë e vështirë të udhëtohej në Wall Street. Nga Manhattani transferohen me banim në vendin e ri. Me bukuritë natyrore që ka White Plains i bëhet tërheqës për familjen Bajraktari. Ktu, krahasëzhurmës në Manhattan ishte shumë e qetë. White Plains shtrihet në një territor kodrinor të mbështetur me drunjë të shumtë të ndryshëm. Pranvera këtu është shumë e fuqishme, kurse vjeshta shnërrohet në një kolorit gjethesh që kësaj pjese të New Yorkut i japin pamje fantastike, që as imagjinata e piktorit s'mund ta kap dot. Në këtë kohë, në White Plains kishte fare pak shqiptar. Mund të ishin 2-3. Tash aty ka mjaft me banim dhe biznese. Nga ky vend, vëllezrit familja pizzeria menaxhojnë biznesin që kanë në për Amerikë, të cilët Meta dhe Harry kishin njohur në Atin të Italisë. Për kundër përparësive që kishte White Plains, problemi udhëtimit të Zizes deri te vendi punës në Wall Street ishte i dukshëm. Ajo duhet të merrte autobusin dhe trenin.
ky problem bëhemi i ndjeshëm sepse duhej kthyer natën vonë në banesë. Kjo çështje prekuponte Metën dhe Herin. Natyrisht, Ziza u dhimbsej, prandaj Meta filloi të mendonte për një zgjidhje tjetër. Në këtë mënyrë, pas një viti, ai bleu një ndërtesë siç i thon shqiptarët këtu në Amerikë, një building në Bronx. Ky ka qenë janari vitit 1977. Ndërtesa ka pasur 60 banesa dhe ndodhej në 2834 Heath Avenue në Bronx. Baraktari kishte dhënë $35,000 dhe shumën tjetër të mbetjes e paguante në formë kredie. Nga White Plains u vendosën në ndërtesën e tyre. Tash familja Baraktari po hynte në një fazë tjetër të jetës. Ky ishte fillimi i biznesit të tyre. Harry ishte ende i ri kurse Meta kishte prekupime dhe për vranocin. Atje i mendonte jetën. Në ndërtesa ta kryenin të gjitha punët vetë. Tani ishin zotërues të objekti dhe të gjithë të angazhuar e thti. Qysh në vitin 1974-1975, kemi pasur ide për të blerë një ndërtesë, sepse leverdia ishte dyfisht. Në vend se të punosh për dikën, të punon për vete. Të them të vërtetën, atë kohë ishte pak vështirë, sepse nuk gjendeshin lehtë ndërtesat për blerje. Ne nuk ishim shumë lidhje për ta bërë një pazar të tillë. Në anën tjetër kemi pasur dhe hamendje sepse ndiqnim idenë vjetër, të bëjmë pak para dhe të ktheheshim në Kosovë për të ndërtuar ardhmërinë. Kështu, që deri në fillim të 1977-s, nuk arritëm të blenim ndërtesën dhe të bëheshim pronar të saj. Përshkruan këtë rast Harry, i cili dhe pse në moshën 20 vjeçare, kishte kuptuar fare mirë çështjen e planifikimit të biznesit. Mandej Harry thotë: "Në këtë kohë punoja te Barry Levitz, një biznesmen shumë i suksesshëm që zyrat i kishte të vendosura në Bronx, 341 East Street. Nga ai blem dhe ndërtesën. Aty punoja në real estate në sektorin e shitbleries së banesave. Prej ti mësova të gjitha format e mundshme të këtij profesioni dhe jam munduar që gjatë tërë kësaj kohe ta ndjek atë. Ai për mua ka qenë mentor i biznesit dhe është dhe tash. E takoj ndonjëherë dhe sot, ndërsa bisedat tona kanë të bëjnë me biznesin." Puna shkonte mirë me ndërtesën. Të gjithë punonin dhe kujdeseshin për mirëvajtjen e saj. Këtë biznes ata e dinin mirë nga puna që kishin bërë si kujdestar ndërtesash, njëherë në Manhattan dhe pastaj në Queens, White Plains e të tjerë. Meta, i cili gjithnjë ishte preokupuar me çështjen e kthimit në Kosovë, udhëtonte më shpesh, kurse ndërtesa kërkonte mbikëqyrje të vazhdueshme. Ai e ndjente veten pak të lodhur dhe pas 14 muajsh vendosi ta shiste. E shihte se Harry ishte shumë i interesuar dhe aktiv për këtë lloj biznesi. Një shumë parash nga shitja e ndërtesës, vendosi t'ua jepte atij dhe Rustem Gecajt, që të fillonin punën në real estate. Ndërsa paratë e tjera i ndali për nevojat që i duheshin për familje dhe për të bërë diçka që i dukej më e leverdishme. Duke qenë gjithnjë këmbgulës për të krijuar kushte për kthim në Kosovë, me një pjesë të tohollave që kishte shitur ndërtesën, në Pej bleu një shtëpi. Pas blerjes së kësaj shtëpie, atë dhe më shumë e kishte joshur kthimi. Ishin këto preokupime dhe përpjekje për të marrë një qëndrim të prerë rreth kësaj çështjeje. Për çdo vit filloi të shkonte për vizitë në Kosovë. Merrte edhe të shoqen Zizen dhe vajzat. Atje rrinte me muaj. Pra nga viti 1978, një pjesë të kohës e kalonte në Kosovë. Meta, karshi vizitave atje, në Amerikë vazhdoi të punoi deri në fillim të vitit 1983. Aq sa Meta kishte dëshirë të kthehej, po aq dëshirë kishte Harry të fillonte biznesin në Amerikë. Secili orientim kishte arsyet e veta. Meta kishte kaluar një pjesë të madhe të jetës në Kosovë. Ishte mësuar me traditën, zakonet, me vendin e lindjes, me njerëzit dhe me peisazhin e bukur Dukagjinas. Për të, Kosova ishte gjithçka, përkundër faktit që Amerika krijonte kushte dhe standarde të tjera jetësore. Në anën tjetër, Harry, i cili këtu kishte ardhur në moshë të fëmijërisë dhe për 7 vjet kishte përvetësuar jetën amerikane, ishte natyrshme të kishte synime të tjera, si të shfrytëzonte mundësinë që i ofronte ky vend për të përparuar ekonomikisht. Meta nga natyra ishte i zhdërvjellë dhe synimin e djalit të tij e shikonte me një simpati të veçantë. Mu dhe për këtë, kishte ndarë një shumë të hollash për këtë qëllim. Ndërtesën e parë, Harry me dajin e tij, Rustem Gecajn, e blen në rrugën 178, Broadway në Manhattan, në vitin 1978. Meqense më pas çmimi ndërtesave ishte rritur,
Ata pas 6 muajsh e shitën dy fish më shtrenjt se sa e kishin blerë. Me ato para, Heri me Rustemin blen ndërtesën tjetër, e cila ndodhej në 229 East Kingsbridge Road. Kjo godinë kishte 55 apartamente dhe 5 lokale për biznes. Një vit më vonë, në njërin prej këtyre lokaleve hapëm një pizzeri, të cilën e udhëhiqte Rustem Gecaj. Kështu, të dy nip dhe daj filluan të zotërojnë fillet e biznesit të tyre. Puna shkonte mbar dhe prej viti në vit bëhej përparimi dukshëm në ngritjen e ekonomisë. Si lindi miqësia në mes familjes Bajraktari dhe Rashkoci? Kur vdiq Mehmet Aga, djali i tij Jaha erdhi në Amerikë. Ai ishte mysafir për një muaj në familjen Bajraktari. Ky i kishte thënë Metës se familja e tij ka shprehur dëshirë të miqësohej në shenjë respekti për kujdesin që kishte treguar ndaj Ahmet Agës, si atëherë kur ishte gjallë, ashtu dhe në kryerjen e ceremonisë së varrimit dhe në pritjen e ngushëllimeve. Meta kur kthehet në Vranoc, pas tyre fjalëve të Jahës, e vizitoi familjen Aga të Rashkocit dhe me atë rast zhvilloi një bisedë rreth miqësisë së ardhshme. Në Rashkoc kanë shkuar dhe Ziza me Musliun. Aty, siç thot Nuria, kanë mbujtur Trinet. Në këtë kohë kanë fejuar Herin me Gjejlanën. Ne fëmijët ishim në lukë te dajallarët kur erdhi nëna nga Rashkoci dhe na bëri të njohur fejesën e Herit. U gëzuam të gjithë. Pas kësaj shkuam në Vranoc dhe organizuam një gazment të vogël. Babai ftoi kushërinjt, miqt dhe disa shok. Mirëmia, gjyshja ime ishte e sëmurë. Edhe përkundër lodhjes nga sëmundja, u gëzua shumë për fejesën e Herit. Vetëm pak kohë pasi u kthyem në New York, ajo kishte vdekur. Ky lajm na mërziti, por megjithatë, kishim një satisfaksion se patëm rastin ta vizitonim vetëm pak muaj para se të ndëronte jetë, thot Nurie Bajraktari Osmani. Gjatë vizitës së parë në Kosovë takova Hidajete Krasniqin, një shoqe time nga shkolla fillore e Baranit, me të cilën kalova disa çaste të lumtura. Në ndarje më kapi një mallëngjim se e dija që për pak ditë duhet të kthehesha në New York. Thash me vete, sa të çuditshme janë fatet e njerëzve, këta këtu dhe unë anën tjetër të botës. Me Hidajeten jam takuar dhe në një vizit tjetër që ja kam bërë Vranocit. 3 vjet më vonë Heri martohet me Gjejlanën dhe natyrisht fillon një ritëm tjetër i familjes. Familja Bajraktari nga Vranoci ka pasur dhe më herët lidhje me familjen Aga të Rashkocit. Kjo lidhje u përtëri me martesën e dy të rinjve. Në këtë kohë në Amerikë, si thot Heri, vjen prap gjyshi Musliu, i cili për dallim nga hera e parë qëndroi 7 muaj. Për vizitë erdhën dhe Aga Rashkoci, vëllai Mehmet Agës me babain e Gjejlanes, Ali Agën, në vitin 1978. Aga e kishte këtu djalin e motrës, Shaq Krasniqin, i cili në Amerikë kishte hyrë 8 muaj para familjes Bajraktari. Më pas, ky i fundit sjell dhe vëllezrit, Isan dhe Nazmiun, pra dhe Gjejlanja këtu kishte të afërmit e saj. Sa më shumë të afërm që vinin nga Kosova, aq më lehtë përballoheshin vragët e kurbetit që nga njëherë din të jenë shumë të vrazhda. Zyra e parë e biznesit. Në fillim të viteve 80, vendosa të hap një zyrë për real estate. Teberi Levitz kisha bërë një përvojë dhe kisha mësuar shumë gjëra që duheshin për këtë profesion. Kisha besim të madh në vetvete. Ja fillova punës në qershor të vitit 1980. Fatkeqësisht, në këtë periudhë ekonomia në Amerikë ishte në pozitë jo të lakmueshme, dhe kështu, sishim në gjendje për t'i përballuar të gjitha shpenzimet e nevojshme, sepse ndërtesa me dyqane dhe apartamente nuk mund të ambulonte vetveten. Ishte kohë jo e volitshme. Orendit dhe gjërat e tjera që i duheshin një zyre na i dha Qel Delia nga babai i Bokës të komunës së Deçanit, i cili punonte si mjeshtër në 230 Park Avenue Manhattan. Pikërisht, pas 27 vjetësh, Heri dhe Rustem Gecaj, në të njëjtën ndërtesë ku kishin marrë mobiljet e hedhura për zyrë, patën një takim me ekspert dhe avokat për çështjet të biznesit. 4 orë, sa zgjatën këto konsultime, Heri me Rustemin paguan rreth $15,000. Ndërkaq, 27 vjet më parë, në të njëjtën ndërtesë, nga e cila kishin marrë rendite e hedhura për zyrën e tyre të parë, Heri, biznesmenve dhe avokatve amerikanu tregon historinë e fillimit të punës, duke theksuar koincidencën që pas 27 vitesh u ndodhën përsëri në të njëjtën ndërtesë, por tash në një pozitë krejt tjetër.
Kur e mendoj këtë nga kjo distancë kohore, më duket se ka ndodhur dje. Por kur ndalim në punën konkrete, më duket se kjo i përket një kohe të largët, thot Harry. Kështu janë fatet. Siç kemi theksuar dhe më parë, Harry fatin e tij e ka mbështetur në punë krijuese. Invencioni për të hulumtuar format e reja në biznes nuk mungoi kur. Ky hulumtim dhe kjo puni ka sjell lumturi dhe perspektivë. Meta me kënaqësi shikonte përparimin e të birit në biznes. Ai tash ishte më i qetë. Kishte dëshirë të takohej me bashkëdhjetar dhe kështu të kalonte kohën duke biseduar për Kosovën. Vitet 80 për familjen Bajraktari kanë qenë të rëndësishme. Në këtë kohë ata bëjnë planin për blerjen e një shtëpie familjare. Kjo ishte e nevojshme për shkak se rritja e fëmijëve në apartamente ishte e zorshme. Në këtë mënyrë, në vitin 1983, në Yonkers Riverdale blejnë një shtëpi. Kjo ishte një ndërtesë e vjetër, të cilën ambasada kineze e kishte përdorur për diplomatët e saj. Meqense ishte e vjetër, së pari ajo duhej rinovuar. Drejqja bëri rreth 50.000 dollar, por shtëpia pas riparimit u bë sikur të ishte e re. Gjëja më e rëndësishme ka qenë se ajo kishte një obor të mirë dhe shumë të përdorshëm. Një pjesë e oborit shfrytëzoi për kopsht. Meta kishte merak të punonte në të dhe aty gjente një qetësi më të madhe krahasuar me jetën nëpër apartamente. Shtëpia ndodhej në njërin prej vendeve më të bukura në atë pjesë të New Yorkut, ku në afërsi ndodhej edhe Van Cortlandt Park, njëri prej parqeve më të mëdha në atë pjesë të qytetit. Shtëpia e re krijoi ambient të mrekullueshëm për pritje të miqve dhe shokve, ku Meta ishte shumë i lidhur me ta.